Shtetet e Bashkuara do të përcaktojnë të martën se kush do të udhëheqë vendin për 4 vitet e ardhshme. Pak ditë para zgjedhjeve, zyrtarët e sigurisë dhe zbulimit paralajmërojnë se votuesit po përballen me një mjedis zgjedhor, ku është shtuar dinamika e kërcënimeve që vijnë si nga brenda ashtu edhe jashtë vendit. Agjencitë amerikane të zbulimit thonë se kërcënimet vazhdojnë. Zyrtarët amerikan thonë se kërcënimet e jashtme vijnë nga 3 vende kryesore: Rusia, Irani dhe Kina. Ata thonë se Rusia po përpiqet të ndikojë në rikthimin e ish presidentit Trump në shtëpinë e bardhë. Irani po përpiqet të dëmtojë zotin Trump dhe të ndihmojë nën presidenten Kamala Harris, duke e parë atë si një kërcënim më të vogël. Zbulimi amerikan thotë se Kina është më e përqendruar tek garat për Kongres. Kompania Microsoft ka konfirmuar se hakerët kinez kanë vënë në shënjestër vazhdimisht ligjvënësit republikan, që kanë qenë kritik ndaj Pekinit. Përpjekje të tjera synojnë të krijojnë kaos. Një vlerësim i deklasifikuar i zbulimit amerikan paralajmëron se Rusia ka plane për të nxitur dhunë dhe se edhe Irani mund të bëjë përpjekje të tilla.